ne komunikojmë në mënyrë të përditshme bashkë me secilin prej jush dhe besoj që brenda javës tjetër është shkak edhe të angazhimeve të mia si kryetar grupi dhe të kolegëve të tjerë të grupit punës që kemi për këtë çështje, është zonja Bushka, zoti Gogu dhe zonja Felaj, të cilët janë duke punuar për draftin përfundimtar, një pjesë e cilit është bërë dhe publik, dhe besoj që brenda javës tjetër do të depozitohet në kuvend për të filluar procedurën.